Zonja e zotërinj, do të ftojmë në vazhdim për të ndarë këto çmime dy artistë humori të cilët janë personifikuar, njëri si kryeministër e tjetri si Sofia. Ftoj në skenë Adnan Blakun dhe Halim Berishën. Skena për ju. Me shku, a? Mirë mrama me zhurmë. Mirë mrama gjithve. U më ra kështu në vesh se thojnë populli të ra në sy, po jo mu më ra në vesh që gjithë këngëtarët e përshëndes mamin që s'ka pas kohë krejt banesa vetë nuk kam, po u më tha veç çika jam e ti shkës unë e ruj, krejt i përshëndet edhe ata që kanë shku me ble bureka me ju pru gjatë spotit, nuk i përshëndet ndonjëherë shumë që janë të rëndësishëm kamermanat. Pa kamermana veç në radio tjetër kun s'kishim mujt. Po ju kallzoj drejt. Na sonte jemi vesh kuqezi. Po kolega harroi mu prezentu se kush o. Ky a Flamuri e unë jam Shtiza. Ky gjithmonë ngulet në Shtizë. Veç është diçka interesant që Shtizës ka njëherë po pihet se Flamuri lëviz, a po din? Për veshjen tonë u përkujdes Naimi. Ndërsa për kravatat tona u kujdes Isa Mustafa. Ku a mërë Isa son këtu? Ja ka marrë Ismet Beqiri duket. Krevatat i kena me mandat edhe 2 vjet tani bëhet e kaltërt, i del. Nime... Ja këna nis pej mëngjesi të lip ku a zhurma shoh. Tu shku, tu shku shkum te Santeja, i shkoni parti, kishin pas do kollera, i thotë ma zhurma shoh, tha jo. Tha që Adnani na drejtoj këtu. Po bro, në të fakulteti filologjik ishin kanë tu rredo. Po shkoj o djalë, tha është zhurma shoh, ja nisa me shoh me nan, po nam nuk më shajti me nan tam me nan këtina. E Na të menu që zhurma shoh ka zhurmë ty, po ju përrini shumë qetë, bravo ju koft. Po mu më ka ra rasti shumë me gjithë këngëtarët këtu kur tini në skenë bre kallni, për shembull Blero. S'di na çike qenia Bruce Lee në hunërën. Ta kështu që jetë urt. Atëherë pa humbër kohë, vazhdoj me kategorinë The Best Rock. Vazhdoj me nominimet. Best Rock. Vjen një çmim shumë i mirë, mos e lani se me ujë nxehtë se hen çmimi edhe kështu ka kaj vogël. Fitues është Ding Ding. Bum bum. Ding Ding. Ka një herë bum bum, ka një herë ding ding. Fitues është Atifete Jahjaga. O magar. Që shqiptari, ajo boll ka fitu, munduhet edhe qëto m'ja dhone populli. Jo, jo, fitus është, vin 5 veta në skenë, Elita 5. Dëgjo, dëgjo mi tani, edhe të prashirin që gati në sy, jetës thuaj më nuk të gabo, ajo nuk të të Hajde Elit. Mirëmbrëma të gjithëve, ju faleminderit për këtë çmim jurisë. Fitues duheshte të ishin të gjithë ato që ishin të nominuar sepse e meritonin këtë çmim. Po ja fati ishte tek ne. Shpresoj vitet e tjera ato ta fitojnë. Ë ndjehemi shumë mirë që e fitojmë për 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptar. Neve si grup do t'ia dhurojmë adhuruesve tonë për 100 vjetorin një album që së shpejti do del në shitje. Faleminderit. Albumi është në duart e kompozitorit shumë të madh që kemi fat që e kemi në grup Virusit. Dhe shpresoj që nga 10 këngë që do të jenë do të kemi edhe 10 hite të tjera. Faleminderit shumë.